Portugalve në Serbi, Vojislav Šešelj mbajti mitingun e parë në Beograd, pas kthimit nga gjykata e Hagës, ku sërish sulmoi ish bashkëpunëtorët e tij të afërt, presidentin Tomislav Nikolić dhe kryeministrin Aleksandar Vučić. Šešelj para 3000 mbështetësish i akuzoi krerët e shtetit për tradhti ndaj Serbisë. Dhe ne puni 12 godina. Tomislav Nikolić dhe Aleksandar Vučić tradhtuan Serbinë në kombim të pushtetit dhe parave. Është koha që ata ta paguajnë këtë. Ne nuk do të presim deri në fund të mandatit. Zgjedhjet do të mbahen vitin e ardhshëm. Ne do t'i mposhtim me argumentet tona kombëtare, ekonomike dhe sociale. Edhe më herët gjatë fjalimit që mbajti pas kthimit nga Haga, Šešelj akuzoi Nikolić dhe Vučić, madje i cilësoi fare zemërimin e kryeministrit kur homologu i tij Rama i përmendi Kosovën. Šešelj tha se Vučić e ka pranuar realitetin në Kosovë në momentin që po bashkëpunon me BE-n. Megjithatë, kryeministri serb, duke komentuar qëndrimet e ish shefit të tij, tha se populli serb ka ndryshuar dhe nuk është më ai si në vitet 90.